Atë, në kuadrë të projektit rajonarit CEDA, së bashku me partnerët e tjerë nga rajoni, edhe Open Data Kosovo, si organizat jo qeveritare nga shoqëria civile në Kosovë, është parë nevoja e madhe për digitalizim, sidomos të shërbimeve publike. Andaj në kuadrë këtij projekti gjithashtu po theksohet i rëndësishëm edhe përpjekjet e shoqërisë civile për ta implementuar jo vetëm agjendën digjitale, por gjithashtu për ta promovuar rëndësinë e saj. Pra pandemia na ka dhënë një mësim shumë të mirë sa i përket digitalizimit të gjitha proceseve, duke përfshirë këtu proceset publike, shërbimet publike. Është shumë e rëndësishme tashmeve që kemi për talin shtetëror e Kosova që dita e ditës po ofron shërbime më të mëdha. Dhe kësi loj, po shpresojmë që edhe me përpjekjet tona aktuale përmes këtij projekti, që jo vetëm ta promovojmë rëndësinë e agjendës digjitale, por gjithashtu të rekomandojmë detajet të cilat duhen për të zbatuar në praktik nga ana e institucioneve, nga shoqëria civile, që në këtë mënyrë si përfitues kryesor qytetarët të kenë sa më shumë benefite.